O, ti zero një, o të shifsha farefizin, po s'bon asë i gjamë, s'kam sha kurrë njëri, po qa ka në vje? Dhe më mos u merr me to. Pse Allah i me të ringa, është mirë, thot A Fabio kuptova, Dushku. Chris, Palok, Chris. duar, për shumë vjet. A kuptova, o Chris? Gëzuar, o palok! Shia e motrës sot Adam 20.000 vjet në live, sa vet kishte o çuna? Duar e Po ata 30 ke, shivi herën e njëri kush ka telefon në rrugë. E, sa Shkoni pirma atje, ke. shkoni atje një 200 veta, thuj, po zihet fajri me keshmanin, t'ja vjedhim audiencën. E, 30.000 veta. Shkoni thuj, po zihet fajri me keshmanin, t'i vjedhim audiencën. Ti kokë Ramolla, Po çuna, thash, ma e kanë futni, skenu, futni. e kanë skenu. E kanë skenu rëpsimja. E kanë skenu. A thu? O Ajdan, gëzuar o vlla, gëzuar për shumë vjet. Pa një o shoku, ajo shqire, të rëzë më jetë për pallati, thotë i kem me 50.000 vetë lek. Share, çuna, çuna, futja krejt ka i follow ashtu që jeni, ta quajmë 10.000 followers për Krishtlindje. Shia, modën, rreti kesh mone me 30 vetë në live. Ajo Qa të 30.000. baj? Qa të baj, o, fire, unë jam njeri thjesht, o vlla im. Kur ka qenë një ditë që nuk kam boj i gjë të gabume, kam sha dika, jam kështu. S'merë më në fare. Shia, modën, ja ka bo sot i risk, rëp. O të vramenin ku me shine i pjell, varikarin suadës. Si shi më shtu live i mua. Që, Për shumë po, vjet. po, për pse qa ka bo? O, let Sulo King! O, Jo, te, o Chris, o Chris, komplet, o Chris, ta Gëzuar komplet. Krishtlindjeve tanë, e Komplet, o futja i Chris, ta follow, mush rob shtëpie do që janë kryesore. follows, mos Do kryesor. futja i follows e çuna. O një sa ka Shpina. të ri. O xheloz. Ja, keni një telefon, 48.000 shkojnë live ajo. Që shi më rrit live edhe mua. 48.000, shkoni thuj, po zihet fajri Fabio edhe Keshmani, të vinë krejt E këne. më në me ta më. Ka plas Shkoni, grushi shkoni, thonë një. Ka plas grushi, fajri, Keshmani me ka Keshmani edhe 2000 veta në Fabio. live. Follow, djem, follow! O vlla. Si e ka i skenu më, për qa lavira është. Paranoj, o Don King, Rif, Si ve. Faleminderit këtëve për follow, follow, Po ku follow, pa follow. balja? Thirrë në babalën, thirrë në babalën, thirrë në babalën. Faleminderit për follow krejt o çuna. 682 vet live sa jeni, faleminderit. Po më shan, atë shaj, Gëzuar shaj. krejt. Shaj e mërë burë varikajnë, se s'na ka shaj 100 herë. S'ta po përshtypje. Si ja rop me të shaj, jo, Po si fuck gjë it. vlla, tu qa. E, po shkujt të robë më kesh moni. Qa menimi ki o vlla? Vje ku zogu që tu shpor, para se më hy me Fabin, ja qova live nuk hyni. I hyna me Fabin, kush kë kishe hy me Suad, se ka njerëz më shumë. A duket ti pjell robshi apo ti pjell motre? Ja, atë se them dot, por ku di unë, ka interesa të Gjithë vet. pushimi. Ka interesa të vet, vlla, për live nuk të fal ajo, bro. Qa tipi më sa robi. Qa s'ba për live, më vdekt familja, mi thonë Me një rob që është shtëpi, me rob shtëpia do me tregu, kur e kanë Burgo Fire kam pas një ditë 16 vet live. Më vdekshin rob ka pas 4200 vet live. E kam rraf 11 lojë rresht. Pse duhet audienca vlla? Kjo është loja, do me lujt. Hare Po. luj. Pse duhet Sa djali audienca? keq që është mërë burr. Mida gëzuar për shumë vjet. Ka ato vlla për live. None nuk- mu tani pse të marrim live se mu ma ka thonë privat se po ta them se s'po nxjerr, veç në priq atij noizit më në rob. Vdek Po, s'ka familja për- po të bëj ben fam. Veç priq atij noizi, je shok me noizin, e lepijet me moj çik. A kupton vëmendjen e noizit ke ty, a mi me fol për no, të noizit ti për ta. Po se kam problem unë o fare, unë o zemra jam i qetë, dash të vi, dash mos të vi. Ju si kush më respekton që këna qeta më ka respektu të në herë qysh se ka marrë, ti No, në tjetër më motrën po është respekton, interes të ke ty unë, respektoj. vdek familja plak se mu. Po jo, S'më valla, intereson se- as noizi, as stresi, janë çuna të mirë. Unë s'kam nevojë për audiencë, e kam vetë o vlla, ti e di shumë mirë. Po vlla, më ke Unë s'lepim, respektu o vlla. gjithmonë. Unë me Ke desh noizi që aty respektu. në Durrës kam qenë, shkosh ata takosh ke lokali, si e din, ku rri unë. Po. E takosh që aty o plak, ja djali mirë për mu, e rujt zoti familjen, e jetë sa ma shumë, ma kupton ma nalt shkoft, se boll mirë është deri tani e ka Lumt pas goja, zoti edhe marr. ty të rujt zoti familjen, të lumt goja, respekt. Pa jare burr rëp shtëpi o plak, unë se di që janë të servila kështu o burr. Po kështu, po. Po shoku si ha leshi kujt të burrë më mbyll adresa, një 4-5 vet, nga që jeta babalja, një 4-5 vet, ma bon share adresën. O James Bond. A si rrujt kujt leshi. Gëzuar vlla, Ne gëzuar. kena vite këtu, o bro, me ju mbyll ty kujt adresa, unë e direkt i parë ja bëj share. Ja ka bo zoti rrist thënda. Prit zotin. Ja ka bo zoti rrist. O Don King, o zemra. Gëzuar Krishtlindje tanëve, o djem, gëzuar Krishtlindje dhe respekt. e. O i Ja kanë vrushi njesën edhe Kozaku ti një rob njerëz, më kanë thonë, O Joel, po janë të prit momentin. Presin momentin. O kinez, a je këtu o kinez? O shoku Çuna, Bobalës. futi krejt ka i follow, follow. Hajde me fusim në lojë vari kartu, nëse të netin. Hajde Hajde, fort, Po ta ka çfarë pasur do lojë. babalja, i sekond, je i babalja. Thirrë, what's up, Igor? Ka mundësi, ka mundësi Ma kanë një mbyll dikush, adresën. një nga ju këtu, një nga ju këtu, a kupton e ka bënë e ka bënë një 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 skem. Prit një babalja, no çuna. Edhe për ty, o Don King, I love you, my broski. Tash do ta hajë njëri nga ju, o të kesh moni, o ti Fabi ose babalja. Joani, pse më? Do na shaj, po thu. Jo, e ka bë Po, skemin nga zemër. ju asaj soatës. Po, Don King, këtu në Shqipëri jam, o bro, djem. Ta lej numrin privat, më thirr kur dush, dalim. Ku je, qarë veni je? House, Ku babalja sa ka zonë rob. ha, House Minister Çekani, faleminderit o Bablok. E, o çuna, futi O, e follow qaj, adresa qaj, re, qaj. mos përtoni. Ha babalja ti Fabio. Aj mos hajrë. Rob ta vdek familja s'mërzitin për atë punë hiq. O e thirr një babalja nure. Po e pse aty ngelt ky live-i? A ka thonë gjo Kris për muaj? Hajde ku dush, me këtë dush. A ka thonë për gjo për mua, o Krist? Follow, djem, follow, follow, follow. Po e po ngelt live-i mu. Ja. Jo, jo, edhe pak shkum 9000 veta, o çuna, jeni 1300 veta live, futi ja follow krejt. Ja me thënë për atë për Kozakarin. O Kris, Ja, futi ja krejt follow. Shko shkru një kozakit po zihet keshi me firein, mirë një gjithë audiencën, se ikin njerëz. Shkoni. Okej, okej, ha se s'ka që. Ha se Kozaku e ka hangër Follow, kajnë, që follow, disa follow. herë do hojë, më, pa i kajnë. Një sekond. Pa pjedh motrë mërë Pa bur të vjen Kozaku. bur. babalja jo. Kozaku a pidh motrë, se pidh gruje e vari kajnë, di di më bet. S'ka nevojë me thonë, me fol për mua i pidh motrë, se se di se kush e ka rresu atë. Edhe me pa rreun, s'ka nevojë me fol. E ka bë mirë, ka bë keq. Follow, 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 djem, follow, follow. E pa ha qa bë në i gjo. Jo, E, sër. gjumë kam qenë. Qa e të bësh, të në të këta? As Me lula, as Visela, me pen, as 1000 follow, gjithë. me 1000 veta, 1000 veta follow. Ku o thirrat babali, Yes, yes, blok, ras ju blok, Ja, shiu to motra. është tash, se jam ke live-i. Blok, shiu ropt, xirri jashtë. Follow, djem, follow. Gëzuar. Më ka shku mirë për pjellë.